Është shumë e thellë. Kalim tek shenja e radhës. Pas virgjëreshës, shkojmë te peshoret. Shkojmë te peshoret, tu ke shpenzime ekonomike në fillim të muajit, në fund të muajit mund të marrin atë çfarë ju është premtuar ose ju është mohuar ose e kanë shpenzuar dhe ose e kanë humbur në fund të fundit. Pra mund të gjejnë paratë e humbura, partnerin e humbur, punën e humbur ose të rregullojnë atë ikonën e tyre nëse e kanë prishur në një marrëdhënie, qoftë kjo marrëdhënie pune, qoftë marrëdhënie personale, qoftë se janë keq kuptuar. Kështu që shumë peshore atëre do ta gjejnë veten. Por ndërkohë, në mes të muajit do kenë kujdes me shëndetin, me punën, se Marsi në Virgjëresh nuk i favorizon, i bën nervoze dhe u sjell disa kundërshtar shumë aktiv. Aktiv në kuptimin që janë shumë sulmues dhe janë sulmues që e kanë vendosur o unë o peshorja për shkakun, do të thonë nuk janë se kanë mendje të duket ky merr për gjithë. Sherr, është një çik. Është një çik. Atëherë, po është se kshu janë planetët, ne duhet kemi pak kujdes, kaq. U thash turma, larg turmave, larg pasioneve të mëdha, ekstremeve, sidomos në çështjet familjare.